Në mbledhjen e sotme të Komisionit të Ligjeve u diskutua podcasti i kryeministrit Rama dhe ai i Sali Berishës. Deputeti i Partisë Socialiste Pandeli Majkui kërkoi autoritetit të AMAS informacion se nëse këto podcaste do rregullohen me ligjin e ritme medias audiovizive. Pyetja ime është këto podcaste që dëgjojmë, Rama do krijojë një podcast të vetin, e kam seriozisht, edhe Berisha do e krijojë. Këto janë të rregulluara nga ky ligj? Janë në rregulloren e këtij legjislacioni? Kam përshtypjen se influenca e rrjeteve sociale po krijon disa zona të lira të ashtu quajtura ekonomike që mund të flitet si të duam. E ne po flasim që tregullojmë ndërkohë që ofruesit e shërbimeve janë ridimensionuar. Ka fuqi AMA të ndërhyj apo duhet një rregullim tjetër? Mora dy shembuj, dy politikanë që po krijojnë një marrëdhënie tre mediatike, nuk ka asgjë të keqe. Pyetja ime është, a është e rregulluar kjo? Thot Majko.